përshëndet i njerëz, më së vini një tjetër video në kanalin tim të YouTube-it, shoqëtoni një lojë Fortnite. Nëse kjo video të pëlqen, mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tim të YouTube-it. Dhe le të fillojmë. Thank you.
Thank you. Ja pra ku humbë shëndeshën e parë. Ishim duke ndihmuar mikun në skuadrë dhe edhe në gjuajtë. Ja pra kjo ishte ndeshja. Të fësi o pëlqeo dhe ju lutësht edhe njërë të bëni like dhe subscribe me atë zilin e ndezur që të njoftoni se erë unë hedhë video. Dhe me ka që për mbëllim për sot, shihemi në video tjetër.